që do të vazhdojnë garën. Pas 5 orësh debat në nën komisionin përgjegjës për zgjedhjen e kandidatëve jo gjyqtar dhe jo prokuror për Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe atë të prokurorisë, këta të fundit u zgjodhën me short nga lista e sekretarit të përgjithshëm të kuvendit, e mbetur e pandryshuar nga ky nën komision. Janë këto 10 emrat që do të përbëjnë listën e vetme e cila do t'i drejtohet seancës plenare brenda 10 ditësh dhe kërkon 2/3 e votave në parlament për miratim. Skenari më i mundshëm duket ai i një dështimi të votimit në parlament, nisur nga fakti se asnjë nga kandidatët e listës nuk mori shumicën e votave në nën komision. Madje vetëm njëri prej të përzgjedhurve me short, Ilir Panda për Këshillin e Lartë të Gjyqësorit, arriti të merrte 3 vota nga 5 anëtarët e nën komisionit të treguar mjaft pasiv gjatë votimit. Këta kandidat nuk përjashtohen nga një proces i dytë i përzgjedhjes në nën komision, në rast se lista e cila në parlament votohet në blok nuk merr 94 vota. Opozita votimin e kandidatëve të përjashtuar nga operacioni ndërkombëtar i monitorimit, njëri prej të cilëve sot i përzgjedhur nga shorti për të qenë antar nga shoqëria civile për Këshillin e Lartë të Prokurorisë, tregon qartë kapjen e këtij procesi. Por për majorancën, detyrat e tyre janë qartësisht të përcaktuara në ligj. Kandidatëve fituese.